Përshëndetje të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, në fakt për të sjellur ngjarjet më të fundit dhe për të sjellur të rejat më të fundit rreth jush. Po komentohet shumë, po përflitet shumë se çfarë po ndodh me DJ Gimbon, ku është DJ Gimbo dhe si është fati i tij. Dhe sidomos po bëhet kjo pyetja janë bashkë me Selin, bashkë janë me Selin, janë shumë bashkë. DJ Gimbo ndodhet në Kosovë, ai ka preferuar që pas daljes nga Big Brotheri dhe gjatë ditëve në vazhdim, domethënë të përkushtohet në punën e tij. Kanë punuar me një sukses të jashtëzakonshëm, si Gimbo dhe Gjesti. Problemin që e kishin me Onimën, që fatkeqësisht nga ky problem Gjesti përfundoi edhe në burg, tashmë siç duket dhe nga informacionet që unë kam arritur, domethënë të siguroj, problemi është zgjedhur dhe nuk kanë më një problem të tillë me këtë kompani. DJ Gimbo nuk është shfaqur në emisione, nuk është shfaqur në intervista, sepse i është përkushtuar komplet punës së tij, është përkushtuar komplet dëshirës së tij të madhe për të sjellë projekte të bukura dhe për të qenë pranë publikut shqiptar, ai publiku që e mbështet, ai publiku që i qëndron pranë, ai publiku që e bën që të ndjet i lumtur DJ Gimbo, dhe shumë shpejt së bashku me Gjestin do të sjellin një zinxhir të këngëve. Do të thënë projekte që do të vinë nuk do të jetë një projekt, ai që do të vijë për publikun shqiptar, por do të jenë zinxhir të projekteve. Do të thënë projektet do të vinë një pas një. Janë projekte të cilat janë kushtuar dashurisë, janë projekte të cilat janë kushtuar jetës, janë projekte të cilat janë kushtuar sfidës, që në fakt jam i bindur që shumica e fansave, ndjekësve të Gjestit, të Gimbos, do të gjejnë veten e tyre në këtë mes. Nuk do të jetë dalja e Gimbos siç kanë qenë daljet e tjera, do të thënë tani Gimbo më ka marrë krejtësisht një dimension tjetër, është një nga DJ-t më të famshëm shqiptar, se që me hyrjen e tij në Big Brother, Gimbo diti të nxjerr anën e tij më të bukur dhe besoj që do të jenë ditët dhe muajt e tij shëndritës. Aty ku ne në fakt do të befasohemi dhe ku do të vehet vula e marrëdhënies së Selin dhe Gimbo, do të jenë momentet ku Selina do të jetë shoqëruese në shumicën e mbrëmjeve ku Gimbo do të performojë, do të thënë do t'i ndjek këto mbrëmje nga afër dhe këtu edhe një herë do të konfirmohet marrëdhënia e tyre. Gimbo duket shumë i lumtur, duket shumë pozitiv, do të thënë duket që ka mbaruar një mision të gjatë i cili do të sjellë benefit të mirë në momentin që do të vijë te publiku dhe duket që ka arritur të realizojë qëllimin dhe dëshirën e tij. Unë ju uroj shumë suksese. Dëshiroj që të sjell këtë videon për të parë se çfarë ndodh me Gimbon dhe si qëndron fati dhe jeta e tij aktualisht.